Zice. Zice. Bregu i parë është i cekër. Breg, për shembull, Pepsi, si ta thamë. Bregu është pa fillon e ullet ujti, ja kupton. Po pra e di si ndi vjak, po. E u fu të unë atë ditë, kam qenë i vogë, kam qenë 10 vjeqë mos ka po fësha. E më ka thethi i gro, po këki që me rëpë shpije. Ue, kam qenë të vdekë, sot zdo kisha qenë që du bërë lejve ty, po mërë një anim ka pështu. Se si është fotë të ki Po që pra. isha fotë në lujnë, isha të hapë sytë, së të isha e nëtër, va e leshtë. Dhe që kur ka Po. darë një anim ki që ta kam posi peshka qenë rëpë të shpijës kartë, po ka fotë në lujnë, më ka pështu. Vetëm kanë qenë në plagë aty të mbafri marje, të më shtypë në bagë. Unë s'kisha pishë, ma pa e shumë të pishit zonë. Për reja kare. Shtypëshin gëtë të më këtë palinë. O reja, ato ishin të mëtë mërë e për e shpisë. Të më shtypë në bagë, o reja kare, thamë shësë s'kam pihuj. Po pra po pra ka plot. Kiqë, plajë që më përqenë më shumë e morë Shqipëria është afti Himarës. Nuk e di s'kam qenë as heri marë, po shpresoj që do Para vete pështia, sujet disa ujë bashkë. pasë, disa ujë kristale është. Por unë di, por unë dua që në divja kam pëlqen shumë. Shënë gjenë, në të urës ki që dalin të patë të mundë. Disa bëjnë, futën në ujë ki që se, për shemë, bëjnë në publikë mund të jenë full, ose janë me shërejt, janë në blokume, se ka nevoj për instalime, për gjona. Qa me Po. bëjnë, se kërë e bëjnë mutin, futën në ujë ki që, edhe rrinë të këthej kërë, ta kam kanafër, se kur ta bësh mutin kiqe, gjë mu këto. Futët në ujë, shefa ka kanafër, ullë ato bokësit, ta qako aty, edhe ja fut, tëkë, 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 ki të hecë, mu, a gu të hecë të lagu mutin, se me bom veni bjetë preke trupin, e të rëngjet trupin, a gu të hecë nga me të bom mutin. Edhe në divjak jeta ime, çdo vend këshu esh. Për shembull, ne çunat kemi probleme kiçë në plazh. Na djegin bolet. Ne Edhe rapshtu. neve, na, edhe mua më funksionon, më funksionon kjo gjë, po jo bolet. Se do Anxhona kiçë. Ne vena na bon bolet, na djegin shumë, duket nga që bëjmë shorën në plazh. o Digi zot, bolet, nuk e di. bon bolet e vogla kaq. Mos me nxjerr një gram spermë për fis. Kaç bon bolet kiçi? Kete za pik pak e Ke mi. provuar jer seks në plazh? Pa kam qani vogël Shqipëria në kiçi, sa më provu në Shqipëri. Kurse unë s'kam provuar asnjëherë seks në plazh. Po më pishim. Jo, jam Pishim kam pishin bo nuk kiçi. vetëm, Në pishin tracep. nuk vetëm. Ashtë aty në tracepsh. Që të bëdë njani, vdek familja, të dy shumë plavë ndorë, sot, ullë tjetëri, isha te ullë, dhe a furë ti motë aty, dhe e shtyën të menat, thot. Se bëjnë, po ki qa vërtet, se bëjnë mutin, edhe rrinë të abo me ullë, që shtot, gjas me më të lujë këtë palirë. Po me e lagu. Del kokra mutit në brekë, me rëpë shpje, ullë tuk, krenajrë që shumë. E, dikush më pëlqeu pa plazhi i Bekim, ata kalamajt kam bajë mend tuna kam kur isha në Bedat. O zemra, është i vend O Fred, Bedat, të jema. vend Bedat, edhe është ende nga Fieri, edhe ka vetëm mushkonja. Dimër behar ditë natë atje ka vetëm mushkonja si gërthep edhe nuk ka shans vesh atje pa krem. Sepse të pickon të Kiqe, gri. thëmë shka. A ke probleme ti se tajnë mushkojnë si? Ka njërës për shemë që nuk i hajnë mushkojnët. Po, ka, kurse mua më pizkojnë, po nuk është se kam problem. E kruaj pak shtu edhe pas e ikën. A ti Nuk si jam do të mjek? alergjike. Ja të thamu një ide si mjek mushkojnët. Në gjëmu, nga profesionist për që punë. Në rrasë se, ku dhije verës, në dhe e vinë ato zakonisht, Po. futja porë t'i që. Me rrëpë shpjesë, më trajtë. Se mushkonja e kon frimorin shumë dopë, shumë, e kon shumë mëndafë shkice. Nuk durojnë farë ato, ato e bënë ajnë e pasturë. E në rrasin, gjënë e arporë dhe ato, qofin. Tak din të ovë direkt. Edhe Po, kam qenë kiqë, bedatun. ashtë i dezinfektu, si e shqinë rrë.
Ose për shembull. Në Shqipëri, ku isha në Shqipëri, ku isha i vogël. I vogël, kam qenë i vogël, më thonë, 15 vjeç kam ikur në Shqipëri. Vishin, tu flej gjumë në natën, su bote shumë zetë, i që, ishe, po me ekë miskoj, në që që do të më bote, që do të më nesë freskusën. Po. Freskusën e u shqinë e mbjetë në skonjë, këtë më thonë. Po, ku që është më gjithë që është me, isë mund, isë sakatu, i dëgjeneru, me grepe, me shire. Zotin është mushkonjat dhe unë e kam shumë problem behar me mushkonjat, lesh dritarën hapur, ke pak vatë nuk e le dotë. Vetëm të marrë të vesh në një herë në ato të dritarja që nuk afrojnë. Ose kur thua ti të pjerë, thash një edhe kur ja bëjmë piu të vesh, o zot. A ti që ju bëshë mushkonja shumë. Vitën e mushkonjë me më hongër. E leshë me pijak, e shifësha sa të pijak. Rëjtë të pijak, e shifësha, afrësha që shtu këdora. E rëshat e po, pite, u bëtë të kush mushkonja. Tu plasa, ja flotë shama pa shpullë. Bo, mi e që një kja e shumë për jelë dhërka. U më shte dora për gjak, pa po, këshu i lesha me për i herë, në shënë mra pa, ju shi sharo, ju sharo në bilë. Edhe Gjoti ka vajtë dhe plajë në Bedatu, ma edhe shikon të kalamaj, kishë marë shampo dhe lajshë me shampo, përsa jam mek. Kur plajsh? Kur vejnë plajë, qasë bëjnë ato. A ke marrë neherë domate kiqe në plajsh, bukë tjallë, domate, kastraveca? Ka e gjatë kjesë kiqe. Se unë më rëpsh për e përje ku kam shku në plajsh, këmë familja, është gjithë mund kena marrë shazlone, shkosh në hashtone për restorante të këshumës. Kur nuk kena marrë, po qefësha për shemë të tjerë, që mërshin kiqe shumë domaten, nuk e preshin, për e kafshashin shumë, edhe shkote këshumë, spirë. Një ngullë të tjetër në dhambë, shkot t'i plasë të tjetër në surat, bau, arrera, bau, nena, shia më. O, zonë plashe shkallat, për zotin. Ti pse me ndonë dhe një se venë 50% e femrave në plashe? Shumë i ca. Po, me gjithë kolo do këtë kiqë, a ke po si bonë seksin, a ke po për herë, ku shkojnë plashe në gjithë, shkojnë seksin. A ku të në bukër, a ke shkojnë veshra, me make-upe, me gjonë, a ku të. Nuk futën nuk dhe i ka mas dhe i qa. Sa të futën nuk dhe dalin mrapa si njës të latë, si njës një pashirë. Si njës dijinerum. Majnë shantat. I ke parë? Pa i kam parë, si njës. Shku dion, si njës traskapitëm. Futën autopuza, ati paguin. Fut 300 lek biletë. E, po kur veni me ekskursiona, Dionis, për zotin, ua. Ekskursione, kur veni me ekskursione. Rë pa kemë përnejës, na këna pas boj ekskursione, kishe te kaloja, kruis. Po. Nga përshku në kruja dje, vishë në autopuza dhe të të shkolla, u mleshë në autopuza dhe. Erte njani lek për shemë, njani mërë 30.000 lek, tjetër 30.000 lek, tjetër 10.000 lek, tjetër s'kishte buk, tjetër mërë të shpia dhe epsi s'kishte lek. Ka e tjetë, ko të artë a mërë për shpia. Ka pas bosh të lapas kundur azën të shkodër. E kam baruar në 2016, që kam bërë të maturën, edhe kur kam bërë maturën, ishte e porositëm divjak në vend, me një vend, divjak edhe, vajtëm në divjak në vend, edhe ishin 13 veta të gjithë. 13 veta. Po, klasë më madhë. Jo, more, maturant. Maturë? Në maturë, pra, jo mini maturë. A ke, po maturën ti? Po. Po? Po, pra, dhe provimet. Provimet i pata me divjakë dhe me remasin. Remasin. Edhe vajtëm rëve maturën, ne, mirë po, lokalin e kishin prenotuar sa të mini maturë, sa kalamajna divjakë, kalaminin vajtëm në atije, prisin të hapnin derën, e të tha, jo, zonja, tha, që do një, jo, si kush do një qunë, tha, është i porositu në lokali, tha, është i porositu me kalamaj, pasaj, jërdi, jo, zonja, ajdi, në zonë ndi për jashtë, pasaj, në gënyën, ndi për jashtë, pa kam po, tu i të kretë për jashtë, në gënyën, pra, në vunë dy tavolina, ndi për jashtë, kot, për herë, se din, për herë, kush këshin e për diskusione, kush këshna, preje këto kardera të klasës, preje rësh nga funi, në funfare tje, pashna, të përket të të bësi rota kari, tu që të rëshim ka fillimi.
Dhe dhe këto rotat e karit, kreshin fund fare, hapshin të e bulla, këtë palire të basi më të shima. E, po kur venin në ekskursionin e fundi që venin në Sarandës e kanë qef, shkallojnë femrat andej, po, hajti mbash. Kuku? Hajti mbash. Ndivjak, aty në Sarandë pra. Ekskursionin e fundi zakonisht e ben Sarandë që rrim një natë, edhe... Qa s'ben femrat andej? Për në një maturin, e kena pas bon në Sarandë. Kena pas shkru në Sarandë. Ka të të bo pa lidhere, pa të më... Po të mëse vujle i klat, paba të ti plakare të pejet të basi, si bari karsë. Kjo e ka pasur gjë në 2010 një omër, 2016 në kam marrë shkollën. Kam marrë 2016. Korrik në qeshor 2016. I kam bërë provimet me remasin edhe me divjakën. Ato provimet e fundit, maturës? A ke ngen? Jo, omër, 7, e kam marrë diplomën, po më ka humbër diploma. Si Ro, ta ke pasë mësu u kiqe? Ja. Po po doja mësojam shumë. I kap shumë gjerë. Me dash, sana. Me dash po. Rrap. Mm-hmm. Është ana thotë zyra, me dash mëson këta po. Po zë vet atë. Po ku mande palla mua, sidomos atë maturën e fundit, e mirë çunat po, sidomos atë vitin e fundit një herë kur ishte ajo duke mbaruar shkolla na maj që shori na maj prilli kështu lini morë fund fare ka qenë. Po zvin me ato kohë. Çfarë thotë kemë? Pe. Qa thua, ka thë ti ke pas net në pukë, për shka më të shifë, shka më net kur në pukë, në rëmë të shimë. Më jam me urgjin nga pukë, apë në kam blinë lejë, jam bret në lejë, jo kërë. E gërë të shifë, ta rëtë kajnë, së këna njës një. O kare, o kur vë bagjelo dhe bile, o kara kur vë femre dhe gjeneru ma të shifë sharotë. Rëpë në pjellë. Arë kare me në shpje. Një matur ka, s'ka të fillimit fundit. Ti qa klasi ke pasë fundit, qash. As kem so kurë. Jo, pse ti? Unor, si kisha ma që jethe ma, ka qenë informatika. Merë për shpjeni informatiki, që në kompjutra, kam qenë i pari klasës. Këta 10 e kam pas, 10. Kurse unë më kam pas letërsin. Kur vishte, për shemë, ora informatikës, shkosh në të sala kompjutrash, se kisha kompjutra dhe të në salë. Edhe, nuk bash në kur mësim të mamë të. Dhe shu kusë në të po të novella, gjona, këtë pari dhe femna, të ty, u foshna na gjuna të nëzjet porna, gjas me të bosi, e, pu me këtë pari dhe, e, ku të në skema, dy ma djeshojnë me këtë. Po me shok të klasës me shokjet, ke mardhenje? Rëpë me të ndojtë në masni. Po ta një të kanë shkrujtër të ata odion një, s'ke më gjithë. Po i kam shok në Facebook, flaska herë me të rrallë. E, po më ramin e maturës e geber? Po s'kam po maturën me kitu nga mikë, sa kam marru në ndeshar nga mikë. E, më nëne. Ka mikë direkt. O, t'jo njës kurva, thot, po qa ke, më qa ke që është, qa ke, o, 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 qa ke, mërë zi më shërë. Qa s'ke, me, e kitu në kuptoj ty. E, o, t'jo njës, e, po e kishe mendu në e që do martoshen lushnje? Valaj, s'kam për të martu në e më kiqe. Kush ma i këtë zaj, do më të shima me kiqe, dy më të visharë. U Eraldi Shani, Eraldin e kam pasur, e njof Eraldin. Kam nga zona im. E disa shpifu kam qenë, ku kam qenë në shkollë? Sa veta këni që? Sa veta këni që në klasë? 22, 21, 19. Vitin e fundi 19 kemi qenë. 35 vjetë kemi qenë. Jo, 19 kemi qenë. Unë pa e kam qenë. Unë kam qenë ma i keshë i klasë, me nërë familë, pa e mleshin në fund. Nuk mleshin në fund, mleshin në fund, po në fund ka muri, atje ku mleshin vetëm bankë, me rëpë shpje vetëm bankë, që nuk kishtë në zonë si do të menet me busi, si shërëpë. Ha shafara, ha shtre shafara. Loj, kam bërë dhe unë për zotin. A je për jashtu në jera? Qa, thua, me kiju, kam latë skena në shkollën.
Si mua dhe ti. A e është pjesht, tu li falloj skena, kam palen shkon, tu li falloj skena, lesha skena pa fundë, skena pa fundë. E, po me, e, po, po për shumë da shumë. Kini si majnë kasë, po shkoj, si sa mod, o kare, po kajt ishin qëtë menet me mu, për nuk i leshin mësus, se si lesha me mësus, se u li epsha mua betë të shakarin. Kare, kajt ishin qëtë menet, po si letë mësus i më kare. Më trego pak, më trego për dashurit e tua në shkollë, historit e dashurive. Me ne, familia, disa pila ti kam qimë në shkollë, kiqe. Piva, pa, ku shkohë, si do mos ku shkohë në nëndjeqare. Të kishe qefë se ke qenë i bukur ti Dionis, i vogël. Kam qenë, jo, kam qenë ma mirë i vogël. Tu rejtë robi fillon e shumë tohët, bëhet vajlesht. Jo, me nëne, jo, je i bukur shumë, të dua unë. Ja, ma, pa, i ka gjerë të më lemë më të i bukur, si robë më duku si më qenë të më shohë. Po, unë jam e bukur. Je, shumë e bukur. Falemderit. Leo Star, ku jetë anë kësa zemë, shpirë t'i vogët. Leo i gjina, Leo është i mirë shumë. Oh, Leo. Do thosha, oh, Dionis. Dionis Biba. Unë Dionis jam 21 vjeqë. Vi nga qytetër i bukur, nga fshati i bukur i Lushnjës, ngurës e madhe. Më do të shonë herë të fshati im për erë dhe këtej. Këto fshatat si një farë, ki që mund është më falë me qytetër për deshë. Me Lushnja, unë jam nga Lushnja, më zëqare, dhe nga Shalqiri. Rëpëta vërtet si honë shumë, Shalqeni. Shalqeni, dhe është numër një që bëhet me i mirë në Lushnja. Më ka vajtë mendja për pak Shalqeni. Jeni qifte me i bukur që rrini bashkë. Këtë vjetë me herë, Shalqeni. Ja. Lulleshtry dhe pa. Po kemi të ndaj këtë qenë. Na ku ishtë në të vezhët ki që ishtë në motë të ufut në për ara, në për tokat miletit, aty i mërsh në bus Shalqinin e ikshë në vrape, duke përsh në me thikë, ku e përsh në këshu në i cep. Bam! E ashtë. U fërsh në 50 vetë, aty me durë. Kap njëri, kap tjetër, kap njëri, kap tjetër. E, më të ka marrë madhi për Shqiprimin, nëse mua më ke thënë që... Më ka marrë malli. Më ka marrë malli për Shqipërinë, më ka marrë malli për njerëzit e mi, kishës për Shqipërinë, kishë. E di me nënë, e di ke vite. Por nuk merë malli me kishë të pa, shasëm të parë, shasëm të pa, shasëm të në gjuhë. Po që është të mami e rritë ne. Jo, marrë jo, se nuk jam edhe të tërët vërtjet ato që gjone shikonë, se unë jetoj vetë. E shumë vetë, gjokë të Shqipëria dhe Tirana, është vendi qëtë. Nuk vritene, nuk bëhen, nuk there, nuk vidhe, nuk kam gjurë në një, është vëndi qetë, njërëzit që kojnë vetë në tyre, nuk meret njëri me lafi, nuk do t'ja di farë se ku shë ti, kupton, një njërëzit janë të qetë, nuk është ashtu si që mendonë, që është, kupton, edhe prandaj njërëzit kanë frikë kur mendonë që, nuk e di se të ta kanë përshkruar ty, por që unë e di se si eshtë, me edhe nuk është, absolutisht ajo që thonë njerëzit, që është këshua, të presin, e ka kitë, rëpë të shpisa vend pa lidhi. Jo, së është vend pa lidhur, është vend qëtë. Le kitë se vritë njerëzit për zbi gjati, për le kitë se ti e marrë në shpi, ku këtë televizor në shpiti, pa të si vritë njerëzit për ditër. Njerëzit vritë në aksidenta, nuk vritë nga... O, vritë në kitë, si dera tërpë. Po, tashi, ty kotë nuk të vret njëri, edhe mua nuk më vret njëri kotë. Aji që ka hake vret. Por që njerëzit... Të vrasin me kiqe, ti fu kotë. Po të vrasin me kiqe edhe kotë. Edhe kotë. Kur të vret kotë? Po të vrasin me kiqe kotë. A disi e kjo pjesa kotë. Se, për shemë, li ti më punë tonë, e shef ti, e kuptën, si stu i për më pojë këti, pëse shef thotë. Ja, Mario, këto janë ato... Po, për shto vritë po njerëzit. O vritë njëzit për i telefonë, o vritë njëzit për i kajkuse. Jo, për shtë to janë ato në ndi nga fshatrat e humë. Ega kiqë, ega kiqë. Ega drekë, që unë e toj kutë të tua. Ega të bëmë më abet me kiqë në punë vrasish. Shjarë. Se di, mos më futë frikën, se unë e toj vetëm. Pa ega kiqë, për vritë njëzit këtër pa lidhje. Këtë pa lidhje, pëse më shëfë, thotë? Vrasin atë gjelozia, vrasin... Për zonën, ma palidhje mo se eksiston vritesh. Mërë, të shëfë, do t'je për du i thushti, jo të thamu si shkonë në gjarja. Pëse shëfë, do t'je? Jo për nuk, për me pa e këti. Jo për mu s'dot me pa. Jo për kushiti, jo për kuqaja mund. Jo për kajnë pjell, jo për grushti, fillën, jo me grushta, jo me thika, mrapa me armë. Sedrë, sedrë i vetë shqiptarë. A guptë?
Da, ti e femër ti zvetush për ti mos e rruj kaj. Po ti Dionis, me ndo se t'kano njeri na t'hasëm. Vëllaj, dojnë më vra bëllë e kiqe, vërë, për s'kam për ti pas mundësi, ne e më vra. Po jo, me jetë a ime se nuk të vret njeri kush. Po jo, me t'vra kiqe, po kanë, po nuk e kupton ti me kiqe, jo se do më vra kush. Po shkën situatë dhe vra, se ja kupton, se unë si a falë kujt, nuk e apë kujt rrugën. Jeta ime, po të vishtin Shqipri, do thonë të tërë Dionisi, dhe disa më pysi mua për ty në Tiranë, ore. O kiqe po qa bën Dionisi, o kiqe po Dionisi vërtet dhe nashtu, o kiqe po ti me Dionisi, si jam të bon, si jam të bon. Pse del Dionisi ashtu live? Kam të bon live, rëti. Ato jem të dalë të bërtet, ato janë skena. Po kushe di qaj, ma për shumë ti, ku më thonë për ty së më duket për shtypja si një, kushe tjerë u vi duket për shtypja. Nuk... Se ke parti si ben si qenë njerëz e kur futesh në për grupe, ua, Dionisi,